Tëmë në epokën e internetit, shumë kushe dhe që teknologjia është bërë pjesë e pandashme e jetës tonë. Jemi gjithë kohës në kontakt me pajisë të tonë elektronike, telefon, smartphone, iPad, laptop, gjithçka që na jep informacion pa kufi. Por, kur shohim kaq shumë njerëz të shpërqendruar, të mbërthyer pas telefonit, sikur të ishte gjëja më e shtrenjtë që ato kishin, shpesh na lind pyetja: pse gjithë kjo varësinë te telefonit, si po i shërbej teknologjia njeriu? Edhe pse sot interneti është bërë domosdoshëm për punë, por që shihet si një rrezik i madh për mundësitë e rritjes së analfabetizmit, ku leximi i librave çdo ditë më shumë është në rënje. Nga hulumtimet e fundit, personat e cilët kalojnë shumë kohë në internet janë kualifikuar të varur pasi dhe është konsideruar si çrregullim mendor. Duke u nisur nga kjo varësi, ndaj internetit mund të zhvillohet si një çështje madhore e shëndetit publik në të ardhmen e afërt. Është një ekspert i teknologjisë, pasi përgjithë keni rreth vetes në çdo moment. Teksa telefoni u shpik për të zvogluar distancën mes njerëzve, ai u vu një mur të madh mes atyre që janë të njëjtën llom. Të zhytur në botën e internetit të lajmeve pafund që servir ai. Harrojmë që mbi të gjitha jemi njerëz e kemi përreth njerëz që na duan e që na kanë nevojën për vëmendjen tonë. Edhe pse sot interneti është bërë domosdoshëm për punë, por që shihet si një rrezik i madh për mundësinë e rritjes së analfabetizmit, ku leximi i librave çdo ditë më shumë është në rënje. Nga hulumtimet e fundit, persona që të cilët kalojnë shumë kohë në internet janë kualifikuar të varur pas tij dhe është konsideruar si çrregullim mendor. Duke u nisur nga kjo, varësia ndaj internetit mund të zhvillohet si një çështje madhore e shëndetit publik në të ardhmen e afërt. Për internetin. Varësia për internetin është një çrregullim psikologjik, manifestuar si një dëshirë obsesive për të kaluar kohën në internet. Personi që kalon kohën në internet merret me aktivitetet të lidhura me internetin, duke neglizhuar kështu aktivitetet e zakonshme, siç janë shoqërimi, detyrimet e biznesit, të mësuarit, punët e brendshme e të tjera. Adoleshentët që kalojnë pjesën më të madhe të kohës në botën virtuale, gradualisht fillojnë të rrihiqen në botën virtuale dhe kështu harrojnë botën reale duke u marrë me botën e fantazisë. Pas një periudhe të caktuar, ato bëhen të varur nga interneti për të ndjerë më shumë optimist. Dhe kur nuk janë në gjendje të hyjnë në internet, ato përjetojnë ankth, trishtim dhe depresion.